Shpreti pa kënaqur për vendimin e dhënë nga gjykata e Durrësit dhe paralajmëron se do të bëjë vetgjyqësi, nëse ankimi i tij nuk merret parasysh. Tomor Gjini pohon se vendimi i dhënë nga gjykata e Durrësit me një vit burg, autori të plagosjes së vëllait të tij Çelnik Gjini, 34 vjeç, është i padrejtë në raport me dëmin e shkaktuar. Ndaj, nëse nuk merret parasysh ankimimi i tij për rigjykim të çështjes, kundrejt të pandehurit Klajdi Sala, 17 vjeç, ai kërcënon me vetgjyqësi. Me një vit burg, domethënë, kur tjetër në kanë goditur, në gjendje kome, dhe më është absolut dhe për mua, nuk e pranoj këtë vendim. Duhet që të marrë vendimin, ta mamë për, sa asin dhe më shpërblim se ke marrë në njerëz, gjithë dhe dhe shpërblim dhe spital e kemë pakur vetë, kur vlajka njëllë sa ka të shpi. Ta shi nuk janë dhe akord, me këte janë dhe akord, duhet desha drejtësin e vlajtë. Si do veprone? Desha nga shteti drejtësi me këtetë. Në rrasë e shteti nuk me jep drejtësi, unë dhe përgjigjem, për prapë qishme përgjigjem dhe përgjigjem e plumë. I gjendur për para një vendimi të padrejt, i cili si pas ti nuk është mirë pritur dhe nga prokurori e qështjes, Enkeleta Gjengo, Tomori apelon për drejtësi. Ngjarja për të cilën bëhet fjalë ka ndodhur pak muaj më parë në zonën e plazhit, ku 34 vjeçari Gjini u dhunua me mjete të forta pas një konflikti me të tjerë persona për motive të dobta. Ka qenë vllai në xhirot e veta, penga jeti nga skapari, penga jeti nga beratja, kanë ofenduar vllain. Ata janë hallat e mia, kanë vajtur, kanë marrë lopatë, kanë ngadit me lopatu. Nikosisht, kanë qenë tre çuna, tur të tre nuk më kanë treguar, kanë futur dy çuna dhe më dhe, në mosha 18 vjeç që kanë ulli, kanë qua mosha 17 vjeç. Kanë arru, kanë marrë në pyetje oficeri i policisë e ditë, ka thënë ka thikë vlajt. Në rrasë ka thikë vlajt, ma të regoni, thikë një lute, se nuk ka thikë, nuk janë familje, janë halat tona. Si pasoj e goditjes në kokë me mjetet të forta, Çelnik Gjini, si pas të vëllajt Tomorit, ka humbur aftësinë për të komunikuar dhe punuar, ndërkohë që kohët e fundit ka shfaqur dhe probleme të paqëndrueshmërisë mendore.